Si ka ardh unë jo miri, unë e kam lonë nonen baben, unë mërzit në ati nëse sum siel unë kthena ti duesh me mqit mushetit, unë sri veç tu punu. Unë ka silna i thomë mos u qopesh të mirat e tua kreti lipin, ja kam gjet punen me niren, si ka ardh kemi dal në shpiton kërkush nuk na përzije. Ju lutem anonim. Jom një vajz jetoj në gurbet që 18 vite me familje. Jom feju me një djal nga Kosova me mësit. Ka 22 vjet i kemi. Para se mu feju kemi kalu shumë mirë, u sjell shumë mirë. Po masi shkova edhe u fejova ndrishoj 80. Unë jom tu kry fakultet edhe punoj për çdo ditë. Edhe kur unë thirke në del s'kom pasko me ju përgjith me njëren tani me thujke, ti po del, po rren si jenë fakultet, që mi fotot që jenë fakultet, sa her që kam dal edhe me familje mi lip ke foto. Ja nisi unë thirke femër e rrugeve. Unë sa jom feju edhe me mthir pa i dhon arsye me mthir veç po mqmën. Sa her thujke unë s'kom imit që vi unë kan hup shpresa. Unë sa her i thujsh avonohen se qashtu është procesi edhe kur jom feju i kam tregu që 1-2 vite vanohen po nejse ju bonen letrat as 2 vite si ju vanun erdh këtu. Si ka ardh unë jom i ri unë e kam lon nonen baben unë mërzit në ati nëse sum siel unë kthena ti duesh me mqit mushetit unë sri veç tu punu. Unë ka silna i thom mos u qopesh të mirat e tua kreti lipin ja kam gjet punen me niren si ka ardh kemi dal në shpiton kërkush nuk na përzije. A mo vetë s'po din mu boraha. I thom këshyr puno tjetër kun ku ka ma shumë pare, jo unë s'punoj ku është zorë se jo miri se lodhi veten. Vjeria s'me dojnë nuk silen mirë me mu se do mos vjera i thujke mira nona ka me t'mar gruja para veti. I kam respektu shumë vjeria deri a mo tash smuj se shumë jon tu unë dhon stres. Me ardh me Amerike tan atë mirë atë me ti bo edhe në fund unë po roki sapa. Shumë stres um ka dhon që 2 vite që smuj mo me duru.